Mirë fillojmë më gjerësisht. Vizita e djeshme e sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken në Shqipëri, që zgjati rreth 8 orë, mori një vëmendje të veçantë edhe për sa i përket deklaratave të tij për rajonin Kosovën, për rolin e Shqipërisë si faktor stabiliteti në rajonin e Ballkanit, por jo vetëm. Gjithsesi, vlen për të theksuar se mesazhet ishin të qarta, sidomos në drejtim të Kosovës, si nga ana e sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken, ashtu edhe të kryeministrit të Shqipëris Edi Rama. Për diskutuar mbi vizitën e Blinkenit, por paralelisht ditën e djeshme ka pasur një deklaratë fort të ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Hovenier në Prishtinë, i cili është shprehur se mos pajtimet rreth dinarit kanë prekur cilësinë e partneritetit Kosov-SBA. Për diskutuar kam deputetin e PDK-s në Kosovë Isjen Berisha. Zoti Berisha, përshëndetje. Përshëndetje edhe për ju. Faleminderit. Si i pat të dyja deklaratat? Si të kryeministrit Shqipërisë Edi Rama, i cili u shpreh se Albin Kurti më shumë e ka mendjen tek lojrat politike të brendshme për vota se sa tek partneriteti me Washingtonin. Nuk e tha kështu, po e marr të përgjithshmen, për mos ta cituar po kështu edhe Blinken, por po dje edhe Hovenier. Tani, se është krijuar ky perceptim dhe në fakt janë ndërtuar kauza mbi çështjet ndjeshme politike në procesin e shtetëberes apo përmbylljes së shtetëberes në Kosovë, kjo është një realitet. Por deri më sot nuk kemi pas, përveç aty në sugjerimeve si partner, thirrjeve si aleat të Shtetit të Bashkuar, flasim veçanti, nuk kemi pas një reagim të tillë të prerë. Kjo tregon se diku në proces janë prekur vijat e kuqe të geostrategjisë amerikane për rajonin.